Mirëmëngjesi miq të Klan Kosovës. Javën e kaluar në Bruksel është zhvilluar një gar ku në mesin e shumë organizatave që kanë marrë pjesë nga Ballkani Perëndimor janë ndarë 13 shpërblime dhe të parin e ka fituar organizata nga Kosova, që është zëri i Romve, Ashkalive dhe Egjiptasve. Me çfarë programi, çfarë projekti kanë realizuar në mënyrë që të arrihet edhe çmimi i parë, do të flasim me koordinatorin në këtë organizatë, që është koordinatori i departamentit të edukimit, që është zoti Orhan Bytiç. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe zoti Orhan. Mirëmëngjes, mirë se u gjetë. Na tregoni fillimisht urime për çmimin. Faleminderit shumë. Keni qenë, do të thotë edhe para 2 viteve të nominuar për këtë çmim, mirë, po nuk keni arritë të fitoni. Kësaj radhe dalët fitues dhe sa e fortë ka qenë gara. Kjo është se që keni tregu herën e dytë që zhvillohet prej Unioni Evropian, ke programin, dhe në mbas pori jemi shumë i lumtur që kanë njoftu programin ton edhe që kemi përfitu këtë nominimi para 2 vite, edhe këto na kanë imu bajagi shumë që të në ngritet pak nivelit të organizatës për të punojmë ma shumë, edhe e kemi arritë top mas 2 vite të aplikojmë edhe një herë edhe të përfitojmë qëmimin e parë. Në Bruxelles ka qenë 13 organizata prej vendave të ndryshme në Balkanit, inkludume edhe Turqia. Edhe o konë bajagi një do organizata shumë të forta cilat merren me çështjet e komunitetit rom Ashkali dhe Egjiptas në përter Ballkanit. Janë kanë organizata të cilat punojnë shumë vite me eksperjenca të mëdha, po për secili vit, prej secili shteti, domethënë, kanë pas përfitues dhe na për Kosovën kemi përfituar vendin e parë, deri në vendin e dytë kanë përfituar organizata Advancing Together. Na jemi partneritet me organizatën e dytë edhe jemi dolë faktikisht shumë i lumtur që dy organizatat më të forta e kanë përfitu, po normal me meritet e gjithashtu edhe popullit për komitetin Romë Shkëtë Gjiptatë cilën kanë nimu që të këtë programin të implementojmë në mënyrën sa më të bukur. A ka qenë programi i njëjtë si para 2 viteve kur keni apliku? Jo, para 2 viteve kemi apliku me programin... Ka qenë program tjetër, aje? Po, zakonisht na kemi apliku para 2 vite me programin të komplet cilët e kemi në organizatën, se në organizatën jone marët edhe me 3 tjera fushët, me ekonomi, infrastrukturën e lavokimin, po me edukim e kemi apliku këtë vitën veçanërisht vetëm me edukim. Ndryshe prej viteve të kaluara, do thotë me çfarë programi keni apliku? Para 2 vite i cilës fush ka qenë? Para 2 vite kemi apliku me 4 programa, do më thonë me komplet programin cilët e kemi në organizat. Këtë vitin e kemi apliku vetëm me edukimin, do më thonë edukim kemi apliku me qendrë për mësim shtes programin. Dhe qëka do thotë kjo? Na trego pak më shumë për programin që e keni apliku të fëmijët e komuniteteve? Për moment, ne kemi 19 qendra për mësim shtesë në përtej Kosovën, në 19 komuna, edhe 19 lokacionet të ndryshme. Kjo programi, në më thëmë mas pore të tregojmë se u hapë kjo programi, mas hurëmtimit kemi po që nivellit të arsimimi të prindve është shumë i ullët. Tani apsire cilët jetojnë atje nuk është përshtatëm që nuk konë vend ku të mësojnë, edhe tjera është, dhe me thonë, notat e doptat edhe pjesëmarja shumë të ullët në përshkollët e regut. Kjo konë indikatora cilët në kanë ngritë që të njësëm me punu me këtë programin. Mujtë të regojmë për 2019-ës jemi intenziv në këta lokacionat. Po dhe të e paju këtë situatë, do të që edhe interesimi për shkollim është i ullët, por edhe notat e doptat të shumica e fëmive dhe të ata që ndjekin shkollimin, keni njësë themelimin e qendrave, që thakë më herët i keni 19 të tila. Po, evidente që egziston një problem në shkollë. Dhe në zakonisht punojmë me Ministrinë të Arsimit që të ngritëm nivelin e arsimimit e komiteteve Roma Shkallit e Egjiptas, po nuk kosht ajo mjaftushme, du me thonë, ndimat për institucionove, edhe për ato egziston këta qendra. Në baste statistikave prej Agencionit Statistikëve Kosovës, që të ka bo 2014-2015 vitin shkollor, është në nivelin e ultë arsimimit. Piktosës për dherin 5, është 3% pjesëmarët të zonëseve në përshkollë.
17% janë jashtë shkollës. Derin të ciklin e nalë të filoret, prej klasën e 5 derin 9, është vetëm 65%. Kjo është bëjagi një numër drastike zonë të cilët janë jashtë shkollës. Në vendet ku punojmë nane, për këta normët lokacione, për këta 5-6 vite cilët punojmë, e kemi arrit të të ngritëm edhe të zvoglojmë numërin e zonë të cilët janë jashtë shkollës. Për shembull, në lokacione në na ku punojmë, është dikun ofër 94% cilët shkojnë prej klasën e parë deri në 5-të, prej 5-të deri në 9-të, 9-të është dikun 86%. Në më thonë është indikatori i mjaftë tregon cilët rezultatet cilët kemi punu këta 5-6 vitë. Mirë po, si keni arrit ju që t'i bind në ata që t'nisin mësimin? Ata që kanë qenë jashtë shkollimet? Po, këtu, në këta qendrë përmësim shtetit, kemi punësu me njerë cilët ndimojnë mas pare detyra shtepiake cilët nuk mundet të shpia print të ofrojnë në zonëcëve. Edhe tani kemi programet me print, shkojnë ata orë shtes, kur përfundojnë mësimin, ma ndaj shkojnë në qendrat e juja dhe ndimojnë për detyrat e shtëpisë. Mirë po ata që nuk janë fare të inkuadruar në shkollë? Me këta e kemi kampanjë për vendësimit, cilët e bojnë dy herë në vite. Tu punojmë bashkë me komunat, me departamentet e edukimit, edhe e kemi punëtor social, zhvillojmë debate, zhvillojmë takimet e ndryshme, e përdorëm metodet e ndryshme që të arritëm rezultatin që të i kuadrojmë të zonëcën në shkollë. Zakonisht, balafaqojnë zonëcët edhe me problemet socioekonomike, edhe këtu e kemi disa aktivitetet cilët punojmë me ata, edhe mund të tregojmë që alo e kemi sfida, do me thomë alo nuk e kemi, na tentojmë të zvoglojmë në maksimalisht këj numërën dhe zonëcëve cilët një jashtë shkollës, po gjithashtu edhe punojmë në gritit e nivellit e suksesit në shkollë. Në basë hullumtimeve cilët e kemi bo, mund të tregojmë për kurasimet me zonëcëve të prej shumicës, do me zonëcët prej pakicës jonë shumë ma i doptën. Në edhe këtu duhet tani jonë disa tjeret indikatorat cilët vinderi të ta rezultatët e doptët. Për shembul jonë të komunitetin në dromë, do më thonë është pak barriere edhe gjua, e tani na punojmë në këto në këtë drejtimin që të gritim nivelin e gjuhës, po tani gjithashtu e kemi edhe disa tjera problemet cilët zonëcë prej komunitetin dromë shkallë gjyptas nuk jo një kvadrume në parashkollor. Dhe kjo si rezultate asaj që komunat nuk ofrojnë, do më thënë nuk ka institucione parashkollore për fëmijët e komuniteteve, apo për që parashkollor? Zakonisht varet për vendeve të varet për situateve, në disa vende nuk ka, do më thënë, klasët parashkollore, po gjithashtu edhe nuk e panë print që jo shumë rëndësishme parashkollore. Do më thënë, kjo është edhe një drejtimi që do të punojmë këtë vitin, edhe do të mundohemi të gritim këtë nivellin. Po nëse bojmë krahasimin të tri komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptas, cilë të dalin që tjenë matë integruar ose që kanë ndjekë mësimin dhe situata kanë ndryshuar të ata, po është e ngjashme të trija komunitetet? Thatë me erët që Romët e kanë më problem, shkaku i gjuhës. Po, të flasëm e këtasëm e gjuhës. Po, të komitetit Shkallit e Gjiptas, në më thonë gjuhë antare, është gjuhë Shqipe, edhe pak, gjithashtu e kemi atje problemi, dhe më thonë, në gramatik, po, është pak ma avansume. Për këtë programin, dhe më thonë, për mësimi shtesë, na e kemi punu vite në kalume Ministerë Arsimit për të institucionalizojmë këtë programin. E kemi punu draftin e parë e udhëzimit administrativ, edhe po për moment e ka stagnu procesin për shkak të ndryshimeve disa të vendeve atje në Ministri i Arsimit, po do të tentojmë këtë vitin dhe të gritim këtë programin edhe të mundohim të institucionalizohim këtë, se ki programin nimon shumë zonëcëve për Komitetin Roma Shkallë Gjyptas, po gjithashtu edhe zonëcëve tjera cilët konë nevoj. Nane për qendrat tona e kemi për moment i kënë ofa e 30% e zonëcëve cilët vinë për qendrat tona, jonë edhe për komitetive të shumicës. Dhe me thonë, qendrë është hapje për... Vinë për detyrat? Zakonisht vinë për detyre, po gjithashtu edhe për nevojët e ndryshme cilët
cilët dalin prej shkollë të rregullt. Dhe nga kjo do thotë në Bruksel keni fituar çmimin e parë, çmimit të parë i takojnë 10.000 euro apo jo? Po. Dhe ju do t'i shfrytëzoni për të përforcuar ndoshta projektet, programet e juaja dhe për të implementuar të fëmit. Patjetër kemi disa planat cilët normal do t'i kuadrojnë programit, po gjithashtu për neve shumë e rëndësishme është njohja e programin ton prej Komisionin Evropian. Edhe po tentojmë që kjo çmimi do të na hapet rrugat e tjera, cilët mundemi të bashkëpunojmë edhe të punojmë për të ngritur nivelin e shkollimit të Komitetit Roma Shkëllë Digjitas. A ka staf të mjaftueshëm organizata juaj sa i përket fushës së edukimit, do thotë ku ju jeni koordinator dhe arrin të implementoj projektin tamam siç duhet? Po, në organizatë kemi një strukturën shumë të mirë dhe kemi njerëz profesionalë që të punojnë në këtë drejtime. Edhe për stafin nuk e kemi penges, po vetëm një njënë është që programi për moment ekzistojnë prej donatorëve. Na tentojmë që kjo të kalojmë të institucionet, se programi e ka rezultu që ka nevoje për këtë programin, edhe duhet të vazhdojt, se na mundemi të punëm edhe një vjetë edhe dy vjetë, po që ka mandej. Po, dhe me donator ju jeni që nga viti 2001, që kur ekziston si organizatë? Po, pre 2001 organizatët Zeron Veshkallë Gjithpas ka fillu me punu, po pre 2011 e kemi punu vetëm në disat komunat, ta e pre 2011 e kemi mështru në për tërë komunat në Kosovë. Po, dhe në 19 komuna aktualisht po e zhvilloni këtë programin në fushën e arsimit. Sepse organizata mirët edhe me qështet tjera, jo vetëm me arsimin. Po, zakonisht me arsimin e kemi edhe një programin, është bursat për xhonset shkollet e mesme. E këtu punojmë bashkarisht me Ministrinë e Arsimit, cilë ndajmë çdo vit ka 500 bursave për Komitet Roma Shkëllit Egjiptas. Po, dhe kjo është e mirë se ardhur, sigurisht për juve, sepse ndikon të paktën të nëse ju mereni me ciklin e ullët, do të të fëmive, kjo ndikon të triturit që të vazhdojnë në shkollimin e lartë. E kemi ndërtu kretë programe që të lidhet njëni me tjetrin, dhe me thonë për shkollet filore kër përfundojnë, na, dhe me thonë, e përcjellim zonëcët, cilët krynë shkollin filore që të regjistrojnë shkollet e mesme. E qartë. Faleminderit shumë, zote Orhan, që ishit pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakojemi nesër.